Amund më të regoll se nga lindë ideja që të bëni një këngë pikërish me Sinanin? Në që se na kishë bë këngë tjetër kush, atër mundemi me thonë që jemi ullë kemi menu për idejnë. Po, me zhenë se këngë t'i bëjmë vetë, atër gjatë punës t'i para prakisht, para se marrë të faza finale e aranjëmanit, vjen edhe të ideja, se kush kishë mujtë me najtë mirën në bashkëpunim. Të e punu kange, të i mledhë ditë dhe të i filtruo njerës që i shkojnë asaj kange. Mu i me thanë që asë njëherë nuk me ndodhë vetëm një emën, po përse cilën kange kur dojmë e bëhë bashkëpunim, i mledhëm 3-4 emën dhe pastaj, varsisht për i kontaktit me ta, vjen deri dhe bashkëpunimi. Edhe në momentin që e ndëgjenë dhe punën, instrumentalin në përgjësi, njerës nuk i kanë fështirë me gjithë përgjigjën se pëse Sinanin. Se është një këngë që dhe i shkojnë dhe i ka shku, një kombinim shumë i çuditshëm, po kemi pas besim për fillimin. Shehet e para janë jashtëzakonisht mire. Ne kemi pritë që kanga të me pas e cunit mirë, po më këthy një hit, herdo kur, ka më konsumu për publikut, mirë po shifrat e para jënë befasuse për vetë neve që e kemi bëhë kangën. Edhe kur e realizojmë kangën, gjithmonë e kemi do farë shifrat që në silën në përmend si qëllime. E caktoj minimumin, tëmë kjo kangë ka me mëri minimum kaqë, edhe maksimumi me nëj që ka me mëri kaqë. Edhe nështë ta maksimumi vjetor që e kemi caktu, do në me te kalu për 15 ditë. Që befasijet Bifasit tila jenë të bugra për njëve. Për shak që diçka që menon pozitivist, këtë jetë një 4-5 herë për shumë në dozë matë madhe të pozitiviteti. Edhe ditë e para folin shumë, kanga konsumohet shumë, si në për televizionin, si në për radio, si në për vendet tjera, objekte hotelerike, është ai edhe internet, shkarkohet në iTunes, shkarkohet në ilegalisht. Po më rëndësi është që gjitha pothuajse 99.9% komenteve janë të njerëzve, janë jashtëzakonisht mira. Kështu që mendoj që kemi bërë një këngë, një material, dhe kemi prodhuar një material që kome na majtë në trend për një kohë gjatë. Por na jemi shumë të ngushtë saj përket realizatorëve, pse se kompania jonë Blackfish Entertainment të probleme ka të zhivën vite më herët. Për shkak që studiot në tonët, realizimin audio materialit, vasta edhe video prodhimit, për shembull videoklipet, reklamat, making of, dokumentarët, këtë bëhen në studiot tonë, se i kemi edhe atë repart që punojmë me tëmë. Edhe saj përket distributimit në zere CD-s, në shqitje, apo vlasimit në internet, gjithë ka sidhë për rrëthnesh. Kështu që unë e mujmë me i falenderu veç ekipën që ka punu me njerë, të fillu për kamermanëve, të fillu prej montazherit, që jërë me neve. Mirë, po bashkëpunëtorë të jashtëm përveç Sinanit nuk ka. Nështë ta bashkëpunëtorë që mujmë i qujtë bashkëpunëtorë, që duhet pa tjetër mi qujtë bashkëpunëtorë, një njerës që e kanë shpërnda mënyrë enorme me kangën, edhe e kanë botë mundshme që për 10 ditë me ukthy në hitë jashtë zakonisht malë. Që nështë ta bashkëpunëtorë përveç Sinanit, bashkëpunëtorë të tjerë, një njerës që në kanë nejtë afer, edhe në këtë kangë, si kurse edhe në kangë tjera zëtë shumë vjetëve. E, më starëvej, në pështetës tonë, dhe në dimë që në kanë dhënë për realizimin e videoklipit,
janë agjensioni Fibula që ka mundësu udhëtimin ton për turshi, për realizimin e videospotit. E po ashtu edhe materialisht a kontribuat dhe Roberto Cavalli Vodka, që janë dy mbështetësit ton kryesore dhe të vetëm në këtë këngë, edhe në realizimin e spotit. Normalisht nuk mund të quhen bashkëpunëtor teknik, sepse bashkëpunëtor teknik është vetëm realizimi i këngës që bëhet, po normalisht që duhet me thanë që pa ndimin e tyre nuk kishme dhalë këj material që është sot. Normalisht i falenderoj edhe njerë Fibulin edhe Roberto Cavalli Vodka për përkajnë e tyre gjatë realizimin kësaj këngë. Kështu që me nëj se cili ka pak, ka dhënë kontributin e vetë që këj këngë me ardhë dhe rikuese. Ka shumë këngë që transmetojnë emocion dhe qëndë. Normalisht jënë këngë që lidhen me diçka, këngë që transmetojnë një emocion. Nuk e ndikohem shumë prej asaj ecunist këngës. Për shembull, kënga me Bënë si kur ndasëm, edhe pse kam rritë për 2 muaj ditë, tash 2 muaj ditë që ka, nështë a fix 2 muaj, edhe pse është afër 2 milion shqit, edhe për një vit mund shkënë në 5, nështë. Nuk mundet me qenë ma e dashë nëse sa kanga për gjithmonë për mu e cila i ka 1 milion e pak kërkime. Apo për shembull, edhe pse a kemi pohajrin shumë kanga, që bënë si kur ndasëm është të ti madhë. Po thjeshtë, ndryshë është kanga që të bënë kur të lëshohet me këtë cilë, ndryshë e kanga që e përjetoj me një emocion më të thellë. Për shembull, kanga me Teuta Selimin, dhe pse ka ma pak ditë njemi kanja, një milion e diçka për një milion bitë gjysë, për një periudhë 5-6 mujore, me gjithat është një kangë që njerës të dujnë me fanatizm dhe për telefona, të dujnë me fanatizm dhe gjërë shpi, dhe rrisa shqip dhe jenë, si për shumë shkanë diskoteke dhe kretësim, që se cila ka kohën e vetë, target grupën e vetë, dhe ka mënyrën e vetë që transmiton emocionin, apo e zgjën emocionit e njerës. Për mu, kanga normalisht është e pa diskutueshme, kjo pyetje do më edhe në momentin që bëhet për gazetarëve, e dinë ata përgjegjen për asë me bëhë pyetjen. Pas kanga Albanian që kemi bëhë 2005, ajo është një kangë që ne kemi me jetu me të dhe me kujtimin për të. E kur lëmë i ditë muzikën, njës ka me thonë, keni pa është kangë lina zikon, për që ajo është. Kështu që është ndër kangë ma dashtë të nga për neve, jo vetëm për shakë suksesit komercial që e ka pas, po për shakë që është një kangë që sërësisht nga përfaqëson neve si grup, e sidomos mund që më përshkruun komplet të dhe njëtën e përdiqme si jenë. Kështu Albanian betët njëtën dhe favoritë, masa vjen për gjithmonë, masa ka dhe shumë kangë që kemi bo. Edhe nuk turpnohëm dhe sidomos prej albumit të katërt, e të alishtë në 7-3, në 4, nuk ka ndo një kangë që të turpënohëm që e këmë bërë. Ato të fillimi të gjithë mojën që kemi qenë të mësu gradualisht dhe së mundet më marrë diçka si profesionale. Ta e kanë marrë vesh edhe njerës, për këtë arsye jemi mbi 15 vitën s'kenë edhe nuk kemi pësu në një rani kur jemi marrë muzikë. Për ashto 5 vitët e fundet që kemi bërë pauzë, dheri tash kërë jemi këtë në 2015, këmë këllë në 2015. Që që kanë ka shumë, për mu nuk mundëm me e fanë vësh një, për ka shumë. Me gjitha publiku me sa e ka shijet tjetër, se cilë njerë ka shijet tjetër. Regë me pas një shkputje prej 5 vjetë, e marrë me institucionet, edhe në asë një rast nuk jëmë pëndu pëse e marrë, se kemi bu punë të mirë edhe andej. Në vitin 2015 unë vendosi përfundimisht në këtë muzikës, si në studio, si në video production, si në me etnon, që njës të shojnë ditë a ditës. Në o kanë dashtë 4 prodhime gjdo 3 muaj, gjdo
na fat 3 muaj orë që nda mu këthy ku kemi qenë 2-5. Planet e në punë, unë thash nuk punoj momentalisht diçka tjetër përveç muzikës, në studio dhe në koncerte, edhe është punë e përditshme. Plan nështë ta kishë egzistu që se kisha pas tjetër punë dhe kisha mendu që me bodi që apë masa 6 muaj. Jo, unë masa 6 minutave shkoj në studio dhe punë. Nështë ta planin që e kom pas për nesër, linë diçka e mirë sot që e zavendësën. Kështu që gjithë ka lidhët me punën. Momentalisht kemi konfirmu një numër datave, që është rënësi për neve, që di se për para rezervojshim 3-4 ditë para, ose 4-5 ditë para datës, si të bështë e verës. Tash kemi rezervimi para një muaj ditëve, një muaj majere, 2 muaj, 3 muaj. Momentalisht konfirmumi kemi Mitrovicën, Klinën, Sarandën, Vlorën, Shkodrën, Tiranën, Rrëshenin, Lezhën, muj me harru, në bisedime masaj me shumicën e venet të sotë që mene që përra 2-3 ditë vetëm prehet me shumë prej të në të nëncaktohet me shumë prej të. Angazhime ka shumë, sikur se kemi pasë për fillimit vitë. Nuk është që presim dhe zhverën për më aktivizu, edhe në fillim vitit kemi pasë edhe në Kosovë, edhe Shqipëni, edhe në diasporë, që edhe mas sezonës aktivizohemi prapë, vazhdo në aktivizimin, është ta me intensitet pak ma tullë, po me gjithat për neve shumë e knaqme. Po jo, tash njësë në adaptu dhe edhim, për shemull në intervista, në lajme, në krejtë dojë, dalin si e të nënë, me gjitha ka njerë se përdojnë edhe të nëjnë gjithë ma shumë, po kryesisht gjithat të reja e lidhen me e të nënë, me qenë se viteve të fundit prodhojmë atëmë. Si do mos kove të fundit, e të nënë, dikur e shushim e të nënë, klapa, e të nëjnë gjithë për bedit njerës, sot e absolutisht jo, e të nënë edhe qasë, njerës të kam pranu mirë. Duke pasur parasysh se ju i keni kënduar dashurisë edhe më parë, edhe tash, a mund të me tregosh se çka është dashuria për ty? Është një farë lloj pyetje që nuk ka të bëjë me muzikën, me gjithë ato që të mojnë, unë jam përgjezë, është një lloj pyetje edhe më ka duhë shumë atraktive, se njështë ka nevojë me pa dhe dimensionin tjetër, dhe mjërë tjetër, po. Gjithës e është gjithë e bukur. Për dikon nështë ashtë në djenë që është në biqdo në djenë tjetër. Dikush ka atë në djenë e drejton dhe një personit. Dikush ka kapitunit që atë në djenë e drejton drejt gjana dhe tira dhe materiale që mund mi pas personit. Që sot e kësa ditë ka njerë se nuk e din në momentin që partnerit nuk e din a e dojnë partnerin apo ja dojnë parët. Varët që qëka lindë, qëfarë suaza lindë, unë uraj që njerës për shemë dhe që atë ndjeri me pas të pasë, ndaj personët, e ju ndaj rëthanave. E në tash, momente që shenë një qëfë mirë, që kanë gjana shumë përbashkë, të ti gëzosh kur ishe, e të u që kjo është dashnija për me. Muzikë